Usi hoj që gjitha ato gra për të quar në parlament njerës me probleme që për 3 vjet i hapën Shqipëris një njoll të jashtë zakonshme atë të dekriminalizimit. LSI-a, jo, nuk i ka hequr dhe nuk i heq LSI-a gratë socialiste dhe asë njëherë nuk i shkon mendja për këto gjëra. Por, ish bashkëkryetari im zgjodhi vendin më të gabuar, Beratin, për të hapur luftë me lëvizjen socialiste për integrim, me inskenime nga më të shëmtuarat dhe me shpifje nga më të pranueshmet. Sepse Berati e di shumë mirë që këtu ka patur një harmoni të shkëlqyer gjatë gjithë këtyre viteve is LSI-s dhe Partis Socialiste. Por ka 2-3 muaj që në krye të grupit punës ka ardhur një kumargji që gjithë ditën thur intriga, rime kriminel dhe përdor segmente të policisë në Berat të implikuara me drogën për t'i bërë presion njerëzve që të mos rrinë me LSI-n, që të mos shkojnë me LSI-n. I di Berati, i din të gjithë socialistë e Beratit, ndaj do të votojnë për LSI-n, sepse kjo është partia e socialistëve dhe jo oligarkëve. Nuk ka patur gjunj as Berisha i parë për të nënstruar popullin e Beratit e jo më të kenë gjunj këta të cilët nuk mbajnë dot as ekuilibrin e tyre e jo më të trëmbin Beratin, Kuçovën, Skaparin e Shqipërinë. Natyrisht, kur njeri u pi doping, kujton së është i fort. Por, unë me bindur, kur të dalë dopingu, do t'i kërkojmë falje, Petrit Vask. Për gjithë shka që kanë thënë e kanë shpifur nda jush. Ju e dini se që t'jesh timonier, duhet t'kesh disa afsit veçanta. Duhet t'jesh i përqëndruar, duhet t'jesh i ekuilibruar, duhet t'jesh i balancuar, po duhet t'ish përdosh dhe frenat. Dhe unë nuk e di se kush e ka penguar timonierin e deri tanishëm, sepse ai në krah të timonit ka patur Niko Peleshi, nuk ka patur njëri tjetër. Nëse ka penguar Niko, mbaj përgjegjësi Niko. Por, ajo që duat të them është, edhe pse a i humbi shansin për të qënë një timonier i mirë, ju prap jeni parti që nuk lodhën i së dhënë në shanse. Jepi një shanse të jetë pasager në këte autobus që do drejtoj LSI-a për të quar Shqiprin në bashkimin Europian në mënyrë të sigur dhe të patutueshme.